Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini si çdo të diel në emisionin Fair Play. Në fakt duhet ishte java 26 që Skënderbeu në fund të gjente kreun e klasifikimit pas një fitoreje pas shumë kohësh në vlorë përballë flamurtarit. Stojkov ka qenë autori golit që I ka dhënë Skënderbeu 3 pikë me vlerë që ndoshta mund të jenë edhe me vlerë kampioni, duke qenë se skuadra korçare është kampione në fuqi. Nga ana tjetër, një triumf kemi edhe të bardhe bluve në një ndeshje shumë të rëndësishme për Ballkuksit. Ndoshta këto janë dy skuadrat që hedhin një hap cilësor në këtë javë në luftën për titullin kampion, ndërkohë që ndalet Partizani në Shkodër në minutat e fundit dhe nga ana tjetër Kuksi, që në fakt këtë javë të fundit kishte bërë paraqitje shumë të mira. Interesante shumë edhe lufta në fundin e tabelës për mbijetesë. Apollonia fiton me Teutën duke ngushtuar në 3 pikë diferencën me këtë të fundit dhe duke treguar edhe një herë që fundi I tabelës do të vazhdoj të mbaj gjallë kampionatit me rezultate shumë interesante. I pashpres duket Elbasani për ball Laçit, ndërkohë që ky fundit edhe mund synoj më tepër nga ky sezon. Do të flasim për gjithçka ka ndodhur në javën e 26 të Superligës në takimet e zhvilluara sot, ndërkohë që nuk do të lëm jashtë vëmendjes të informacionin e plot për kategorinë e parë të futbollit në javën e 18, ndërkohë që Beslidhja ka parakaluar Mamurasin, ndërkohë që Pogradeci ka hapur shumë punë Dinamos në të dyja grupet e kategorisë së parë të futbollit. Do të flasim edhe për një kampionat tjetër, atë të kickboksit, është sezoni I dytë që zhvillohet ky kampionat në drejtimin e presidentit të Federatës së Kickboksit Xhavit Bajrami, ish kampion I këtij sporti. Rreth 80 sportistë kanë marrë pjesë në një aktivitet të këtij sporti që sa vjen dhe bëhet më popullor në Shqipëri. Të gjitha këto informacione do t'i ndajmë në bisedën me të ftuarit tan, po nis më njëherë prezantimin nga zoti Andrea Mano, ish prefekt I qytetit të Korçës, aktualisht drejtues si partisë demokratike në këtë qytet, por të gjithë e njohin si një personaj shumë I dashur dhe shumë afër skuadrës së Skënderbeut. Faleminderit zoti Mano për prezencën tuaj këtu sot. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Zoti Eqerem Memushi, ish trajneri flamurtarit dhe skuadrave të tjera në Superligën Shqiptare, një lojtar legend I skuadrës Vlonjate, vjen sot për të bërë një analizë të thellë për Vlonjatët në këtë sezon. Faleminderit zoti Memushi që je prezant në panelin tonë sot. Ish kapiteni Tiranës, futbollist legendar dhe jo vetëm I Tiranës, po dhe Dinamos, Elbasanit e skuadrave të Superligës ku ka bërë një paraqitje jo shumë të largët dhe shumë të mirë, Elvis Sina, vjen sot këtu për diskutuar me ne këtë kampionat. Faleminderit Sina dhe mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Dritan Ikonomi, gazetari I njohur sportiv në median e shkruar dhe elektronike, vjen sot për diskutuar me ne dhe për ndarë opinione të ndryshme rreth kampionatit. Përshëndetje dhe mirëmbrëma tani. Faleminderit për ftesën. Realdo Fili, një 19 vjeçar që javët e fundit është bërë protagonisti kryesor I një kampionati shumë të egër, qoftë për titullin kampion, po ashtu edhe për mbijetesën. Është lojtar I Apollonis, ne kemi folur disa herë në këtë studio për vlerat e veçanta të lojtarit e ekipit Shpresa, por që aktualisht po bën një nga paraqitjet më të mira momentale të kampionatit tonë të Superligës. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Aldo. Sigurisht edhe Artan Shyti, drejtori I qendrës kërkimore Shkencori, për hershëm tashmë në studion tonë të Fair Play. Mirëmbrëma tani. Mirëmbrëma zgjua fest. Shikojmë grafikisht çfarë ka ndodhur. Ju tashmë besoj jeni njohur me rezultatet edhe pse tre takime kanë qenë të vona në fakt pas ditën e sotme. Shikojmë rezultatet fillimisht. Apollonia Teuta 2-1, Elbasani Laçi 0-2, Flamurtari Skënderbeu 0-1, Tirana Kuksi 2-0 dhe Vllaznia Partizani 1-0. Shikojmë dhe klasifikimin pas javës së 26 të Superligës, ku tashmë kryeson Skënderbeu në kuotën e 54 pikëve, Kuksi 52, Tirana 50, Partizani 47, Laçi 24, Flamurtari 34, Vllaznia 30, Teuta 19, Apollonia 16 dhe Elbasani në kuotën e 13 pikëve. Mirë, duhet kujtojmë në fakt që kanë nga një ndeshje për të zhvilluar Tirana Partizani, derbi që do të luhet në datën 12 mars, po ashtu edhe Flamurtari Laçi. Ndërkohë që ne duhet ta nisim diskutimin tonë, por përpara sugjeroj që të shkojmë një kronikë të gazetarit tonë Jeton Selimi për transfertën e vështirë, po jo shumë të vështirë nga përballi me këtyre dy ekipeve, po më tepër nga historia. Skënderbeu tregon që ka forcë akoma dhe është I gatshëm të luftojë deri në fund për rivalitetin e katër skuadrave të para për titullin kampion. Skuadra Josës merr 3 pikë shumë të rëndësishme, çfarë bëjnë që Skënderbeu tashmë të kryesojë vetëm, por gara vazhdon. Ndjekim kronikën fillimisht dhe më pas më njëherë në diskutimet e para me të ftuarit. Vite pritje,
por më në fund Skënderbeu arrin të pushtoi Vlorën. Skuadra e drejtuar nga Mire Liosa ka mundur të triumfojë 0-1 ndaj flamurtarit dhe kjo fitore historike shpërblehet edhe me vendin e parë. Kampionët rikthehen të komandojnë, ndërsa kur kanë mbetur dhe 10 javë kampionat, janë shkëputur 2 pikë nga Kuksi. Ndeshja e zhvilluar në stadiumin flamurtari ka qenë në nivelin mesatar, ku pjesa e parë ishte më tërheqëse, sepse pas një fillimi të vrrullshëm të zotëve të shtëpisë, do të jenë miqtë ata që do të marrin nën kontroll takimin. Pavarësisht rasteve më së shumti sporadike për të dyja ekipet, duhet të presim minutën e 42 që të shohim Gerard Prognin, që të gaboj fatalisht nga fare pak hapa nga kuadrati i Xhelilajt. Janë çaste të vrrullshme për miqtë, pasi 60 sekonda më pas është Maqedonasi, Ace Stojkov, që përplas stopin në shtyllë, ndërsa në të 44-ën Bernard Berisha do të gjuaj shumtuar, ndonse nuk do të ketë presionin e askujt. Pjesa e parë mbyllet pa gola, por e dyta nis menjëherë me diktatin e kampionëve, që mbajnë vrullin e minutave të fundit të fraksionit të parë. Stojkov kësaj radhe nuk gabon shënjestër dhe shënon golin e përsis. Goli i çliron miqt dhe shokon vendasit. Bardhe kuq do të kenë mundësi të mira për të realizuar golin e sigurisë, sidomos në të 68-ën, kur Xhelilaj do të jetë vendimtar me ndërhyrjen e tij ndaj Prognit. Flamurtari jep një shkëndijë reagimi me kapitenin e saj Telushin, por shehin dal gjujtjen e mesfushorit në të 79-ën. Martins do të provojë gjithashtu të shënojë në të 89-ën, por do të jetë i pasakt. Gjithsesi Skënderbeu nuk do ta vendosë në dyshim fitoren dhe do të dalë duar plot nga Vlora, duke thyer dhe një nga mitet që i kishte mbetur gjithnjë në tentativë. Vjen e flamurtarit me probleme ndodhën në ndeshjen e parë. Të jemi të sinqert, ka ndalë një disa probleme të kësaj natyre, por që po për typen më së miri si tu nga flamurtari. Mendoj se umbëm gjendjen fizike në pjesën e dytë, na dominuam mesën e fushës. Ky ishte në konkluzionim. Ne erdhëm duke përmirësuar lojën, duke pas parasysh që filluam mirë, patëm një farë ulje në gjysmën e pjesës parë, që flamurtari me të drejtën na rrezikoi me një dy raste. Ne kishim shumë siguri, siguri jo e justifikueshme për ne, për faktin sepse duhet kishim luajtur shumë më thjesht në ato momente. Skuadra ngriti lojën shumë dhe kjo tregon në rastet që ne humbëm. Pavarësisht se ne fituam sot 1-0, duhet kemi parasysh që flamurtari nuk është në gjendje të mirë. Vim në studio për diskutuar një ndeshje të rëndësishme. Një ndeshje të rëndësishme për Skënderbeu në një transfer të shumë të fortë dhe me shumë rivalitet. 39 vite pa fituar në Vlorë, thoshte gazetari Selimi, dhe në fakt janë shumë. Janë shumë kur kujtojmë edhe disa kampionate, kur rivaliteti me flamurtarin ka qenë një jashtëzakonshëm. Vim dhe në këto kushte si sot. Është vërtet shumë, janë vërtet shumë vite për të fituar në Vlorë. Ajo që më kënaqi më tepër sot, duke qenë që se unë kam ndjekur ekipin e Skënderbeut në vitet e fundit në Vlorë, ishte fair play që është zhvilluar midis dy ekipeve, tashmë tradicionale. Janë haruar ato rinatet e vjetra. Këtë doja të thoja, pra një fair play i cili i ka vënë ndoshta vulën ato rinatave të vjetra që ka pasur midis Skënderbeut dhe Vlorës, të pa kuptimta dhe të pa arsyeshme. Unë besoj që fush gjithmonë. Jo, u thash fair play edhe në fush, po edhe në tribunë të rast. Edhe herë tjetër në fush ka që jo, në fush ka pas një lloj agresiviteti vitet e fundit, të paktën para 2 ose 3 vitesh. Por çështja fakti që këto janë haruar, unë besoj që këto dy ekipe tashmë janë rikthyer fushës së blerë dhe jo më inateve të kota. Tani keni nisur inatin me Kuksin, duket. E keni haruar me flamurtarin. Jo, nuk e besoj, nuk e besoj. Unë besoj që ekipi Skënderbeut nuk ka pas inat dhe nuk ka inat. Jo, e kam fjalën ndoshta më tepër rivalitetin, por ndonjëherë dhe replikat në media kanë treguar që por ne do flasim edhe pak më poshtë. Ka patur shumë ban çik me Kuksin. Patjetër, ne do flasim edhe pak më poshtë, por unë besoj që pas këtij rikthimi të Skënderbeut, unë besoj aty ku i takon, dhe pas ngjarjeve të çuditshme të 4-5 javëve të fundit, unë besoj që kjo do të ishte një. Cilat kanë qenë ngjarjet e çuditshme? Unë mendoj t'i thojmë pas, por meqense ne duhet t'i themi, sigurisht që ne jemi sot koshient dhe dëshmitar të disa veprimeve, të qëllimta ose jo, këtë s'mund ta them, të arbitrimit të Skënderbeut në 4 javët e fundit. Kjo ka të bëjë me arbitrimin me ekipin e Laçit, ku Skënderbeut janë mohuar haptazi, dy penalti dhe një gol. I kemi diskutuar. Më pas shkojmë, prandaj po e them që dhe në këtë studio është ngritur kjo gjë,
Më pas shkojmë me Partizanin ku I mohohet hapur një gol. Më pas është penaltia me Kuksin ku gjithë specialistët dhe analistët e kanë pranuar që në minutën 93 pa prekur fare këmbën e lojtarit nuk mundet, nuk kishte shansi të jepet një penalti në një situatë normale. Dhe e katërta ishte jave kaluar kur për dy bidona të cilët janë hedhur në fush dhe ajo që ka habitur gjithë spektatorët korçar rreth 7000 veta që si rarë herë mund të mbushin stadiumet tona, arbitri shkon I merr me dorën e vet, ndërpret lojën, merr bidonin e çon dhe përpasoi ekipin e Skënderbeut dënohet me një javë nga disiplina. Pra, janë disa veprime të cilat nuk mund të them që janë të qëllishme, por që rallë herë I ndodhi një ekipi që 4 javë rjesht të bëhen gabime në dëm të tij. Megjithatë, e drejta vonon, por nuk haron, është I shprehje. Unë besoj që me fitoren e sotme, ekipi Skënderbeut ka treguar edhe një herë që duke thyer tabun e fushës të Durrësit para dy javësh dhe sot të Vlorës, tregon se I ka gjitha mundësitë për që në krye të tabelës deri në fund të klasifikimit. Profesor Memushi, çfarë po bëhet aty në Vlorë? Them çfarë po bëhet, se kjo javë ka qenë shumë e nxehtë në shumë drejtime. Para falsi preku një gjithë të miqë, nuk shkon të dyja qyteteve, qoftë Korçës dhe Vlorës, që të kenë ato probleme që kanë patë më përpara, sepse janë dy qytete që I kanë dhënë futbolli shqiptar, qoftë në futbol, po qoftë dhe në kulturat të tjera, në disiplinat të tjera të sporteve. Më vjen mirë prapë që Skënderbeu me meritës në vend të parë, Pra është skuadra që dhe në këto momente ka organikën më të plot dhe ka treguar këtë dhe me curin, pra që sot është në krye të tabelës klasifikimit të Superligës. Flamurtari janë probleme, unë Sot ndikoi gjendja psikologjike e ngjarjeve të javës ku nga vet drejtuesi I Flamurtarit Sinani Drizi, skuadra unë në fakt u dëshkua me një gjop prej një roge mujore për faktin se drejtuesi I klubit Vlonjat mendon që skuadra ka bërë tolerim në ndeshjen e të mërkurës me skuadrën e Partizanit. Madje çështja ka shkuar tashmë në prokurori, janë organet e drejtësisë ato që do të merren me këtë çështje, po nga ana psikologjike ka ndikuar tek humbja e sotme dhe të ky flamurtar I qet apo nuk ka lidhje së pasysh? Unë jam në largë, do në jashtë, sepse edhe vetë pozicioni punësime që kam qënë dhe në qo pjesën e partë kampionatit se kam djekur, se kam qënë duke drejtuar të mojnë e Beratit, duke marë informacione qovë nga media, po qovë nga kolegë që janë afër klubit, sepse nuk e di, nuk mund t'i apë do të një opinion dhe si janë brënda kryesisë të klubit. Po duke parë ndeshje Flamurtari Partizani, të paktën në 25 minutat e dyta, nuk mund të themi që të arrim deri në atë që, pra unë së para gjukoj skuadrën që të arrim deri të ka I problemi shqitja, si që. Po që një farë tolerimi mua, si teknik, mu duk dhe mua. Të duk? Mu duk. Dhe këtë paka shumë japë pak të drejtë presidentit, po janë njërës të tje që duhet meresh me këtë problem, jo presidentit direkt. Jo, mund të gjithë shprevë. Pse në momentin që vërehet diçka e tillë nga presidenti vetë, që nga lojtarët pasan toleruar në neshe? Unë kam opinionin time. Ka, jo, e kuptoj, jo, e kam fjallin, dalë të presidenti I ekipit, që delë në të metë madhe, që lojtarët më kanë toleruar në neshe, dhe I gjobit me nga një rogë mujore, dhe qonë qësën prokurori, e merë vesh gjithë, sepse lojtarët, nuk kanë shanse të tolerojnë në herë neshi, po si ta dikush tjetër. Dhe për këtë në vjen keq mu. Jo, shiko, Enkeleida thot... Paga shumë një gjiptarë në atë mesë. Se s'mu të tarë me lekët e presidentit. Apo jo? Shiko, Enkeleida bën pyetjen si duhet vepronte. Ta një linë pyetja, si do të veproj a inë që ose prokuroria dhe në përfundim që s'ka pasu trukima, po nuk ka prova. Do të akthej këto parat lojtarve bashkë me një dëmë shpërblim për prishe imazhi, sepse I ka dënua lojtarët në bibaza dyshimi. Zakonisht, edhe një vrasës, kur kapet quhet I dyshuar, I pandehur dhe në momentin që shpallet fajtorë nga gjykata dhe kur kapet në flagrancë, apo jo.
nuk dënohet sepse ka dyshime apo thjesht sepse di policia në rrugë operative të themi. Ja, ju është e çuditshme pra, është fakti që janë dënuar vetëm ata lojtarë që kanë shkuar në muajin gusht. Jo, doja, jo të tjerët. Nuk mund të dënohet një pa pasur prova. Tjetra, nëse ka prova që ata kanë toleruar, atëherë përsëri ka bërë një ndëshkim shumë butë sepse ai lojtarët që trukojnë ndeshje, nuk trukojnë vetëm një, trukojnë shumë, pra një investim shumë milionësh të presidentit, ata e shkelin me këmbë, e çojnë dëm dhe ti nuk mund të vesh vetëm një gjob, një pra një rrog mujore. Më e paktë është përjashtim nga ekipi, apo jo. Por gjithsesi, me aq sa dimë ne deri tani është që me aq sa kam lexuar edhe nga deklarata e Ardi Behari sot që presidenti ka dyshime dhe nisur ato dyshime i ka dënuar lojtarët. Çfarë do të ndodhë nëse prokuroria do thotë që këta lojtarë nuk kanë faj? Çfarë do të bëj? Do të kërkojë falje publikisht, do të japë dëmshpërbim përveç rrogut si duhet u kthej? Unë kam përshtypjen edhe për këtë gjë tjetër që në momentin që ka ndodhur një problem i tillë, gjërat marrën në familje. Si mund të dalësh ti të flasësh në ajo? Ato janë bërë shumë publike dhe ka disa javë Sina që po bëjnë publike ngjarje të tilla, dhe jo vetëm me flamurtarin. Publike mund të bëjnë gazetarët, sepse duke parë siç kanë bërë, po jo presidenti i ekipit i nuk. Duke parë investimin që po bën presidenti i ri flamurtarit, që është për të falëndëruar jo nga ana ime, por nga gjithë qyteti dhe gjithë sportdashit të Lonjat, se ka ndryshuar komplet imazhin të paktën që në ana, në infrastruktura, në hyrja që bën stadium, në mënyra se si kushtet që ka krijuar për po si ka ndryshuar imazhin e profesor? Hoqi 11 lojtarë në janar. Si është ndryshuar imazhi? Shkon, më vin keq tani. Këtë problem e ka ai sepse Mos e kërkoni me mushë. Jo, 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 shumë po, i përgjigjem. Nëse mjedhë të mbjore dhe problem mund të ashtë Skenderbeut. Në qovë se Skenderbeut do të ishe sot në vëndë 7, nuk e di është zotëria dhe akord me mua për jo, do të kishim të njitë një gjithë dhe na presidenti Skenderbeut, pra do të bënde e kësë, sepse unë... E bëja që Skenderbeut nuk është në vëndë 7. Pikërisht, pikërisht, dhe presidenti flamurtari mori ato masa, sepse po ta shkosh flamurtari në Behar, pra... Kështë për kampion. Para fillim sezonit, kishte lojtarë më të spikatur të Superligës, pra futbolistat më me kualitet që kishte kampionati jonë shqiptar. Tani të jemi të sinqertë, do me thënë, është një sezon i dështuar apo një sezon i suksesshëm? Se më tha që ky president ka ndryshuar imazhin e flamurtarit. Ka ndryshuar shumë gjërat e flamurtarit. Po. Kurse në anën teknike dhe në anën teknike është i dështuar. Se kemi diskutuar edhe ne, kemi qenë në mbledhje të asamblesë të gjitha dhe më vin keq se të gjithë përgjegjësitë i merr vetë presidenti. Për këtë më vin keq. Pra duhet të ketë. Po lekët i paguajnë lojtarët. Duhet të ketë një konsulencë. Kostot e financave paguajnë lojtarët. Me njerëz që ka aty dhe bëre shumë mirë. Presidenti. Sepse un kam qenë drejtues i flamurtarit, ëh, si teknik i flamurtarit dhe në një moment që nuk shkon një gjë, njeriu ka kurajë, un ka dhe atë shpreha dhe karakterin e tij, bën dorëqe, se nuk është një gjë për dorëqe, për të mirën e shumë gjërave, të marrë një rrugë tjetër klubi. Kurse un po shikoj te flamurtari që ka na 7 vjet të njëjtë drejtues, domethënë drejtues thonë që përgjegjësitë i merr presidenti, siç i kishte siç e zoti Gjika në fillim që kishte kryebashkia ku që edhe presidentin deri të flamurtarit, do vetëm mbulohesh gjithmonë me presidentin. Kur sot ata drejtues faktikisht, si po thonë ju, që sezoni është komplet i dështuar për flamurtarin, me ato investime me gjitha është super i dështuar. Unë them që flamurtari është skuadra më alarmante në momentin për sa i përket ngjarjeve që kanë ndodhur javën e fundit. Doja ta filloja nga Skënderbeu për të thënë që është ekipi më stabil, nëse thoni për Partizanin në fazën e parë që është ekipi stabil, s'na bëu për rezulton ekipi më stabil. Ajo që bie në sy në këto 5 vjet të fundit është që po luan mirë, po fiton edhe tashti që për gjykimin tim nuk e ka federatën e vetë, nuk ka bërë vaki në këto 5 vjet që s'na bëu ta kishte federatën kundra. Patën 4 vjet e para jo, sidomos në vitin e parë, domethënë, nuk e kishte kundra. Pra pas ka komplot ndaj Skënderbeut. Jo, nuk mund ta them këtë, them që në momentin që gabohet një herë është normal, kur gabohet rregullisht dhe duhet të themi që ka marrë dhe penalti Skënderbeut që nuk kishin penalti. Mos gaboj, ka qenë penalti ishte 1 metër jashtë. Por në total është viti i parë që Skënderbeut ka më tepër penalizime nga gjykimi se sa favore, sepse ndodh që një ekip gjithmonë ka një raport penalizim edhe favorizim. Në balanc. Ka një raport që mund të jetë plus minus, ndërsa në këtë vit është viti i parë që është me bilanc negativ me gjykimin në Skënderbeut. Atje është edhe në kryet klasifikimit, është tregues i instabilitetit në lojë dhe normalisht në ekipe në këto 5 javë të fundit faktin që kanë parasysh unë, është ekipi që ka luajtur më mirë futboll dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tashi fitojnë në Vlorë nuk është problemi 39 viteve. Tashi në këto 39 vite tjetër gjë ka qenë mesatarja e flamurtarit, gjë ka qenë mesatarja e diçka të vitet e fundit e Skënderbeut. Kështu që
Edhe mund mos fitonte don në 39 vite. S'ka fituar sot? Ne më tepër i referohemi 4-5 vjeçarit të fundit sesa një statistikë mafagjatë që ka patur raporte krejtë ndryshme. Ajo që ne sot mund të themi është që flamurtari edhe e ka ndihmuar. Mënyra si u menaxhua kjo javë tek ekipi flamurtarit e ka ndihmuar, domethënë Skënderbeu që gjej një flamurtar më pak të favorizuar, të motivuar. Është e vërtetë flamurtarin e ka ky ka qenë një vit i dështuar teknikisht. Por kjo që ndodhi këtë javë, në një farë mënyrë i vuri dhe një vulë negative morale don ekipes. Në që presidenti thotë që lojtarët kanë në Shqipëri ne kemi folur shpesh, unë nuk jam nga ata që them e kanë toleruar të rrugojnë pa u vërtetuar sepse nuk më pëlqen që sportit marrë një vulë që nuk është e konfirmuar zyrtarisht. Por nëse ndodh me djenin e president dhe flamurtari e ka dy herë më të keqe nëse ka ndodhur, sepse është edhe në dëmt, në kurrizë dhe pa djenin e presidentit. Mund të ndodhi në futboll, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën mund të ndodhi që të merren vesh presidentët, duhet mua këtë radhë, të duhet nuk janë të mira, nuk është e drejtë, nuk është sport, por mund ndodhi, por që të ndodhi që lojtarët të bëjnë me kokën e tyre, ku ndejnë një klubi që i paguan rregullisht, që i ka të krijuar kushte, kjo është edhe më e rëndë. Janë për disa dosje në prokurori për çështjet e kampionatit dhe i referohemi disa rasteve që vijnë pas janarit të 2018-s. Kemi 3-4 raste në këtë vit që kanë hyrë. Natyrisht ne këtu vetëm se mund të japim opinion për veprimet e tjera, të kushte, por unë nuk do të isha dakord që të menaxhoj në këtë mënyrë, që ditë presidenti hapur publikisht dhe thoshte lojtarët e mi kanë shitur ndeshjen, tash dy janë, o ikën presidenti, o ikin lojtarët. Gjoba e rrogës një mujore nuk është zgjidhje, sepse nuk ka lidhje me këtu që është çështje morale, nuk është çështje financiare. Ti domethënë ke shitur ndeshën dhe më ke dëmtuar financiarisht. Këtu është ti ke dëmtuar imazhin, edhe unë kam qenë aty kur u luajt flamurtari Teuta dhe pash që presidenti ishte i revoltuar me mënyrën se si luajti Teuta, që normalisht është një hap tutje, sepse në fund fush ekipi tjetër. Në momentin që ti tash ke ekipin tënd që etiketon ekip që ka toleruar atë, është pak problematike. Është më mirë që thuash dyshoj dhe dua të vërtetohet se thuash që unë marr mas. Herën e parë tha dyshoj dhe kërkoj nga prokuroria hakim. Tash ata lojtar, sot nuk janë mes diun domun. Me çfarë shun? Ata lojtar ose disa nga ata lojtar që u etiketuan që kanë nuk kishin domun. Duke se portieri nuk kishte, nuk e di se nuk do të. Një pjesë e lojtarëve nuk kanë qenë fare, nuk kanë luajtur fare, nuk kanë qenë formacion. Ku i ka vënë kishtin? Presidenti është përgjegjësi direkt për prishjen qetësisë dhe një skuadër që nuk është e qetë, nuk mund të fitojë, mund të jetë për këluan në Skënderbeu. Unë kam përshtypjen, dhe më thonë në lidhe me flamurtarin. Flamurtarin ka disa vite që është një nga ekipet më të paguara, duke qenë se president ishte kryetari bashkisë, e kishte vetëm menaxhim klubin e tjerë e tjerë, leku ka qenë lumë, lojtarët kanë qenë nga më të mirë dhe Shqipëri ka kaq kohë, dhe më thonë, vinë lojtarë, rinë, morin 5 lek, i largojnë, i marrin tjerë, dhe më thonë, një mi, kjo është, mendoj që kjo është një kish menaxhim i vetë njerëzve të klubit. Ne kemi treguar të rrisia e kësa jave ishte kjo, që kemi dëgjuar një president për herë të parë, unë nuk e di një historinë, dhe është nga një anësh pozitive, sepse unë shofë që Zoti Drizi ka... Si nga një anësh pozitive, është komplet pozitive? Jo. Nga cilë anë është negative? Negative është për të filluar që dënimi mi pas dyshimi, që se e sigur të atë ndiqë. Për imajë, ka një denoncohet një diçka e tillë është super pozitive. Sa filloi mendimin tani? Jo, nuk është denoncim ky, ky është. Një sekond. Nga një anë është pozitive, sepse unë gjykoj që ky është një person, kërkoj ndjesë se po analizojmë një individ don më që nuk e pranon këtë lloj situate. Që ne dim që në sport është, në futboll është shqiptar dhe është shqiptar. Dhe është mirë që ai thotë unë nuk e dua këtë lloj. Edhe kur dyshoj, them nuk e dua. Nga ana tjetër, nëse ne themi që kampionati është akoma duke u luajtur dhe ekipi është akoma duke menaxhuar pra presidenti, nuk mundet të themun që ti thuash publikisht njerëzve që s'kemi si ndihmojmë në presidentin e flamurtarit për lojtarët që i kanë truquar ndeshjen ose i kanë shëtuar. Çfarë ti themi ne? Ai e ka dorë. Dhe nuk është të thënë që duhet dalë. Ma, na dëmton ne dhe që prish imazhin e sportit është fakti që është truquar një ndeshje. Patjetër, por ne nuk e ndeshje kryesore e kampionatit. Dot, po them, ne nuk e ndihmojmë dot. Partizani, flamurtari, çfarë mund të ndodhi në cilësi tjetër të kampionatit kur ndeshja më kryesore truquohet? Pikrisht pra, nuk e tash do nuk un shkoj them që truquohet. Un shkoj them që presidenti jo, presidenti i klubit i ka vetë gjithë instrumentat. Institucional, financiar, juridik, që të marri masa. Bërja publike, do në nxjerrja e sapeve të shtëpisë në pazar, nuk është ndonjë ndihmë, për vetë se çfarë ndodh. Krijon këtë situatë morale, që ne sot themi, flamurtari me të vërtet ka dështuar në planin teknik,
ka dështuar në planin financiar sepse investimi që hodhi ishte doli jo rentabël, por në një farë mënyrë mori dhe një njoll morale jo të pakët, se më që ti thua, lojtarët kanë kanë shitur ndeshën. Pyetja që më vjen, atëherë. Më tepër se kaq s'ka çaj ndodh në ekipin në një vit. Mos personi, domethënë ZV presidenti i flamurtarit, administratori në fakt, i përgjithshëm i flamurtarit e kërkon këtë si alibi për të mbuluar dështimet teknike. Unë kisha një këndvështrim tjetër, nëse më lejohet. Unë besoj që tek flamurtari ndryshuan rregullat e lojës dhe objektivat në mes të kampionatit. Pra kjo që ndodhi është vjen një president i ri i cili pa duke bërë analizën financiare, që ata lojtarë të cilët ishin blerë me shumë buj gjatë periudhës së verës, dhe unë isha nga ata që mendoja që pretendenti kryesor këtë vit për titullin do të ishte Vlora. Pra me ato blerë që ka bërë presidenti flamurtarit, kryebashkiaku, mos gaboj Gjika që ka qenë, kanë qenë blerje shumë pompoze. Jo, po blerjet i ka bërë po ky person. Po. I ka blerë në fillim. Atëre, unë besoj që disa blerje i ka bërë vetë. Disa blerje në fund, mos gaboj unë, sepse një pjesë lojtarëve kanë qenë që në fillim dhe i ka pas Gjika. Unë mendoj që në mes sezonit ai ndryshoi rregullat e lojës, që do të thotë që doli nga gara për titullin kampion. Dhe sigurisht që me një llogari ekonomike ai vendosi që ekipi të mos jetë më as për kupat e Evropës, as për titullin kampion, por sigurisht të jetë thjesht një ekip për të qëndruar në kategori. Nisur nga këto kushte ai filloi të largonte lojtarët dhe unë nuk besoj se i ka larguar lojtarët për qëllime trukimi, flas fillimisht, jo, i ka larguar thjesht për arsye financiare, sepse tha që unë me këtë ekip mund ta mbaj në kategori të parë. Unë besoj që Vlora sot ka vetëm këto objektive. Dhe nuk ka sepse të shpenzoj ka shumë lekë. Kjo tregon padurim, do më të mos pritje për të realizuar atë investimin dhe projektin të... Kjo tregon një objektivi të këti presidenti, i cili mendon dhe që ekipi për këtë vit është mirë, si pas mendimit ti dhe ne duhet ta respektoj, që duhet ketë këtë loj objektivi se sa të synoj për titull. Më pas, gjithçka që ka ndodhur, jam shumë dakord me atë që u tha këtu, që presidenti besoj që duhet jetë ai i cili duhet i mbrojë lojtarët. Ne kemi parë në fushat e futbollit trajnerë të cilët i mbrojnë lojtarët dhe për gabimet që bëjnë, por dhe sigurisht president i cili mbron në radhë parë klubin dhe pastaj sigurisht lojtarët. Unë besoj që flamurtari është njollosur shumë, nëse dëgjohet që vetë presidenti thotë që po trukohen ndeshjet. Unë doja të thoja diçka që pavarësisht se çfarë lojtarë ti ke në ekip, pavarësisht se janë 1 2 3 4 të cilët mund ta kenë bërë ndoshta edhe këtë veprim, por pa prova, ti ke një emër flamurtari. Dhe është një emër shumë i rënd për ta njëllosur, besoj unë, nga kushdo president qoftë. Pra, flamurtari është historia e këti futboli, është historia e Shqipërisë. Dhe në fund fundit nuk mundet dot që të luash me këte emër. Me emrat i disa lojtarëve po, por në këtë mënyrë unë besoj që është njëllosur emri i flamurtari. Dhe besoj që nuk mund të lëvizë nëse nuk ka fakte për ta vërtetuar. Dhe unë besoj që gjë më mirë do të ishte që ai duhet të mbronte lojtarët. Gjithmonë më faqe të ndërpres. Gjithmonë kur ndodh diçka që është e papërqyeshme për një ekip futbolli, do bëhet se zbojnë kokë turku. Dhe koka turkut në këtë rast, ai thotë del edhe thotë që lojtarët më mendoi ose kam parë ndeshjen dhe mendoj që ato më kanë toleruar ndeshjen me Partizanin. Dhe këtu ai gjobit me një muaj rrok, që nuk është një dënim i mjaftueshëm nëse është e vërtetë që kanë trokuar. Kush është fajtor për diçka që ka ndodhur, është e sigurt. Ai duhet gjej fajtorin. Lojtarët janë aktorët në fushë. Lojtarët i po i the që do kërcesh në ajër, do kërcesh në ajër. Po i the do të shtesh bashkë, do shtesh bashkës. Ashtu është. Më kupton drejt çka do të them. Unë do të them edhe një ndryshim që ka tek faktet që ne përmendim. Ne themi shpeshherë trukime, shitje, blerje ndeshjes, por mos harrojmë dhe termin aleancë. Pra, për arsye të ndryshme, ashtu si kundër tha dhe pak më parë, historikisht, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet të tjera, ka pasur aleanca, të cilat bëhen e eshtje. Ndoshta jo gjithçka mund të quhet trukim dhe shitje dhe blerje, sepse nuk kemi të bëjmë aleancë. Sepse, okay, po kjo mbetet. Jo, unë dua të them këtë gjë, kjo mbetet për të provuar. Pra, në qoftë se shitje blerje, unë besoj që është prokuroria. Pra, unë besoj që në këtë vend ne në fund fundit duhet vim në një aspekt ligjor, që kush është ai që e provon që është shitje, trukim apo blerje. Besoj që është vetëm organi prokurorisë. Prokuroria dhe pas gjykata nëse ka një çështje tjetër. Nuk mundemi ne të marrim qëndrimet tona personale, perceptimet tona personale, ti mediatizojmë, të përdorim besoj ekranet e televizorit. Këto precedentesh po bëjnë kur e fjala diskutimeve të futbollit. Por unë besoj që për sa kohë diçka nuk provohet, nuk mund ta gjykohet. Okej. Unë pagu pare thash, aty nuk ka ndonjë problem trukim ndeshje. Unë personalisht kam opinionin tim. Flamurtari duke parë që ka dalë jashtë objektivit, mendoj unë. Ndoshta ka leancë, s'ka ndonjë gjë të ka leancë me Partizanin edhe
thjesht ka toleruar, jo se ka bërë tutime. Mund të kenë totalisht si skuadrë, mendoj unë. Se po të shkojmë 45 minuta të analizojmë si është zhvilluar takimi Partizani, Flamurtari, edhe në 45 minuta... Se Flamurtari minuta, ka shënuar gol, se po mos kështë shënuar gol, ndoshta do mere i parë për bas, kjo teori. Ky është mendimi, nuk e di. E marrim të një qëndër. Dhe nuk paraqitur që të jetë trukuar ndesh, apo jetë pjesë një fazë. Ju mendoni që janë mbledhur lojtarë në pushim, ka thënë shikoj se po e marrim qafë Partizanin t'ia lëm. Pra mund të ketë dëshirë. Nuk ndodh në futboll dhe mund parë se nuk jam brenda në për është më kollaje ka. Këta që luajnë të në thonë që nuk ndodhë një gjithë tjilë pa një komandë që thua që ko kjo është aliatë dhe kjo djetë që pra se fdojnë ndeshë. Partizani ka të hequr veten e ti nga kjo loj aliantë. Se këtë rëndonë të situatë e rëndonë më shumë dhe problemi lojtarëve që janë shprehur lojtarët, ata pretendojnë që lojtarët e uajtë flamurtarit kanë shkuar dhe janë ankuar që këta në thonë që pse lozni ju nuk e dini që kjo ndeshje... Këto ndeshje do fitoj Partizani. Kjo është diçka shumë kompromis, jam dakord. Kjo është shumë rëndë. Po, është shumë rëndë, po dakord. Dalim të ka që mu thash në fillim. Dhe pra dhe presidenti ka dalë me atë. Po si, po jo, në që si ti tani e vërtetove që këta trukojnë, atër nuk mund të adonosh kurse si një lojtar që trukojnë duke e gjobitur vetëm me një rogë mujore. Është, kjo është absurde. Kjo është një lojë rimbursimi që bën presidenti, ka bërë një investim të madh, i cili nuk i doli, dhe tani o burrat përfitojnë sa më shumë lek të mundin. Duhet marrë një shembull tjetër për shembull nga bota. Liverpooli bleu Mario Balotelin që i doli një blerje dështuar. Nuk i ndërpreu kontratën. Nëse do gjendën ndonjë blerës, po do ta shiste. Por ama nuk i ndërpreu kontratën, parat e jep rregullisht, megjithëse ai ka bërë vetëm një gol në kampionat apo jo, dhe një gol në Champions League, sepse kontrata është kontratë dhe nuk ka bota nuk bën shkurtime për gjysmën e skuadrës se vjen janarit nuk ka pa objektivet. Nuk ka pa objektivet, sepse gjithmonë ka një afat. Ka një projekt afatgjat për tu për kontrata është kontrat, po edhe klubi do të fikin në rastin e kontratit kur besoj që dy palët kanë zgjuar. Zoti Shyti tha më parë që Skënderbeu është skuadra më stabil. Për mendimin tim është skuadra më stabil sepse në gjithë vitet ka qenë klubi më stabil. Nuk ka bërë tilla gjëra. Ka mbajtur kaq vite me një trajner që është Josa, ka mbajtur lojtarët, ka shumë lojtarë aty, një bazë të fortë që ka krijuar që në 2010-ën dhe e ka ruajtur apo në 2011-ën. Kështu që ky është suksesi i skuadrës sepse ka arritur të krijojë një bazë. Nëse tani me bledhjet lojtar nuk të pëlqejnë, he gjysmat e tyra, pastaj ble pesë tjera, ai klub nuk bën kurrë hajër vetëm nëse do marr yjet e botës. Në këtë aspekt të flamurtarit, nëse kishte një risi kjo javë, ishte risia që për herë të parë ne dëgjojmë, unë besoj për herë të parë, fakti nuk ka sa po ndjekim futboll në këto vite që një president të dalë dhe publikisht bile parë akoma në Shqipëri, të thotë që lojtarët më kanë shitur ndeshjen. Kjo ishte diçka e re. Presidenti nuk ka thënë ma kanë shitur. Dyshon par, pra kanë toleruar, ai nuk është preu. Ju referohet deklaratave të lojtarëve. Dyshoj për tolerim të futbollistëve të mirë, jo ma kanë shitur. Kam përshtypjen që kam përshtypjen. Pa dashur, natyrisht unë as nuk më shkon mendja që zoti Drizi i ka prerë rrogën për të kursyer parat, nuk ka lidhje fare se nuk e ka. Se ma kanë shitur, po ishin masa të tjera. Normalisht në sport, nëse mund t'i jepet, domethënë një këshill kështu, domethënë është ideja që në sport kjo via e hollë ndarëse ndërmjet dyshimit edhe vërtetimit është shumë e rëndësishme. Pra që kohë sa ke dyshim, nuk duhet dalësh publikisht të thuash që unë dyshoj. Edhe kure me e dvesh që kanë ndodhur në sport, ti duhet t'je shumë i moderuar për ta. Sepse për fatë kej dhe për fatë mirë, sporti është imazh. Dhe nëse imazhi cënohet, është e vështirë pasaj ta regulosh. Dhe cënohet shumë gollaj. Të gjithë ne sot flamurtarë mund ta pranonim një flamurtar vetëm jo, mund ta pranonim një flamurtar që dështonte teknikisht, mund ta pranonim një flamurtar që nuk është më ai flamurtar që ne kemi parë, por nuk mund ta pranonim ne që e duam ai sa, domethënë un kam ato lidhjet e mia, që një flamurtar që çdon në këtë pjesë morale, sepse nuk ka nevojë çdoj. Nëse prokuroria nuk gjen prova, pra e mbyk këtë çështje. A duhet që sepse folim për imazh, po imazhi lojtarëve ku vajte? A duhet të japë një dëshpëlim moral atyre? Unë kam përshtypjen që ajo minimumi është të kërkojmë presidentin thotë që unë pas kam dyshuar kot. Por me qënë se në Shqipëri, prokuroria e vendosë këtë gjë mas x vitesh, ose nuk e vendosë iq, atër e do më të nëjo që ngejnët është për të thënë që ta arrojmë sa më shpejt dhe të vazhdojmë, ta arrojmë pjesën mediatike, pjesën e imajit dhe ta regulojmë në mjetë lojës. Si po përjetohet në Vlorë kjo situatë, profesor Memushi? Përshko, presidenti ka mbështetjen totale dhe të vetë sportash dhe vlonjate, vetë tifozërisit dhe vlonjate, ka një mbështetje që dhe vetë tifozat nuk janë dakord me ati që ka bërë skuadra. Pra i gjithë opinioni është dakord për presidentin, jo me lojtarët. Totalisht.
Në fakt, kjo situatë duket pak sa e habitshme. Në mjetë, jo, nuk është fare e habitshme. Nuk është fare e habitshme, sepse presidenti deli edhe jere, thash, deli presidenti thotë që mendoj që lojtarët kanë toleruar ndeshjen. Edhe normalisht, edhe dikur një tifoz që e shikon nga ekrani, ndeshjen, kur shikon për shkak që nuk i pëlqen diçka, bie dakord se thotë, oh, doli presidenti thotë, ka paqë, ka tolerim. Unë e thash dhe çfarë? Që fajin për edhe të lloj tolerimi që kanë mund të ketë ndodhur, nuk them që kanë ndodhur, por mund të ketë ndodhur nëshëve Partizanit, e kupton? Nuk vjen dot nga lojtarët. Ose mund të vijë nga 1, 2 apo 3 lojtarë, po dikush që do të ketë thonë që do të tolerohet ndeshja. Është kjo është kjo është sigurt informacion që ka dhënë. Atëra presidenti nuk i ka thënë, kush mund i thotë tjetër? Jo, janë dakord me Sinën. Këtë nuk e di asun. Para se të fakti është lojtarët nuk ka shanse që të veprojnë pas i thatë dikush i ekipit. Sepse ai kujton se atë rrogën mujore që merr, do ta lë apo do ta çojë në shtëpi? Do ta çojë në shtëpi. Ose mund ta bëjnë nëse ti nuk i paguan, atëherë suaj plekët, atëherë po. Ose ambienti planial është një ambient që nuk e ka kapur dir këtë vit në planin teknik e klimat. Edhe është normal se në elitë futbollit në jam mësuar duan gjithmonë të jetë pranishëm në kupat e Evropës dhe është depresioni është e pranueshme që të gjejnë edhe argumente tjera dhe ne nuk po themi që nuk është, nuk ka argumenta që presidenti thotë. Unë personalisht po them që ndoshta mënyra se si u promovua kjo pjesë është mënyrë për mua jo e dura, por kjo nuk ka asnjë problem sepse është i Zoti, i si më thoni i ekipit i Zotit, kuptimin flamurtari nuk është, duhet kuptoj që flamurtari nuk është i administratorit. Flamurtari është një imazh i qytetit dhe edhe i sportit shqiptar. Është një nga klubet që i ka dhënë në histori sportit shqiptar nga momentet më të bukura të historisë së këtij futbolli, edhe në nivel kombëtar. Kështu që çdo fjalë për flamurtarin duhet të jetë shumë e matur. Megjithëse mund të ekzistojë, duhet të jetë shumë e matur. Jo vetëm flamurtari, po unë kam, si më thonë, po flasim për këtë, në këtë moment për flamurtarin. Po për çdo skuadrë. Dhe që ti kthehemi Skënderbeut, do doja të qëndrojmë pak te Skënderbeu tani sepse në kryefjalë të kësaj jave qëndron Skënderbeu me vendin e parë dhe me këtë sukses. Gjithsesi, kjo fitore do të thotë një hap të rëndësishëm drejt titullit apo gara sa vjen dhe bëhet më egër, zoti Mano? Shko, unë besoj që kjo fitore dhe kjo klasifikim, si që thashtë edhe në parë, duhet të ishte bërë disa javë për para. Por sigurisht që çdo gjë që vjen në kohën e vetë është e mirë pritur dhe unë besoj që tashmë Skënderbeu, për mendimin tim, e ka shumë të vështirë që ta lëshoj vendin e parë. Jo se nuk ka ndeshje të vështira për bërë për para, duhet të them që në fazën e tretë ka ndeshje jashtë me Laçin, me Tiranë dhe me Kuksin, por unë besoj tek aspekti psikologjik. Ajo tek e cila lojtarët frenoheshin kaq javë, imagjinoni që ka qenë ekipi Skënderbeut ka qenë në vend të parë deri në minutën 93 me Kuksin, por gjithashtu ka qenë në vend të parë prapë deri në minutën 92 mos gaboj kur Kuksi barazonte në Fier. Gjë që do të thotë që ka ikur nga froni, po themi, i vendit të parë në minutën 93 dy herë. Dhe sigurisht që kjo krijonte edhe një lloj bllokimi psikologjik tek lojtarët. Unë besoj që tashmë ata janë çliruar. Lojrat kanë treguar që në 4-5 javët e fundit ka qenë ekipi më stabël, pavarësisht e thashë njëri situatave të ndryshme që kanë ndodhur, por unë besoj që ekipi me qetësinë që ka karakterizuar edhe pas barazimit me Kuksin, ku situata ka qenë e nderë si tek tifozët dhe tek ekipi dhe ndjej ne që ishim aty pranë ndjenim dhe një lloj mosbesimi se çfarë do bëhet me këtë kampionat, nuk i dilet, nuk kalohet dot. Ka akoma Skënderbeu stafin e kampionit? Në raport edhe me kundërshtarët e tjerë, sepse rokada e kreut ka ndodhur disa herë. Unë besoj që sigurisht po, dhe kjo duket tek fakti që pavarësisht problemeve të ndryshme që ka hasur, asnjëra ato nuk u bën problematike e madhe për të thënë, për të justifikuar arsye sepse Skënderbeu nuk ishte në vend parë, por u punua javë pas jave, u punua me gjithë lojtarët, u punua në aspektin psikologjik, sigurisht që këtu një rol shumë të madh ka dhe presidenti Taka, i cili dhe unë doa të falenderoj në emër gjithë korçarëve për mënyrën se si ka ndenjur pranë Skënderbeut, për qetësinë që i ka falur ekipit, sepse është shumë e rëndësishme mënyra se si reagon presidenti. Kjo që po themi ne tani për flamurtarin, sigurisht që mund të ishte edhe presidenti Taka i cili mund të kishte reaguar keq për gjyqtarët dhe duke prishur gjithë atmosferën sportive që ekzistonte në klub. Përkundrazi, ju keni parë që reagimet kanë qenë shumë të matura
edhe aty ku mund të jetë bërë një gabim, se në fund të fundit gjyqtarët njerëz janë, dhe pavarësisht përsëritjes që ka ndodhur e përsëris në katër javët e fundit, presidenti Taka ka qenë ai që në radhë të parë I ka dhuruar qetësinë ekipit, duke un kam qenë prezant kur pavarësisht këtyre gjërave, pavarësisht problemeve që ai kishte, ai ka ditur t'i mbaj për vete, t'i akumuloj për vete dhe të mos ia përcjellë skuadrës. Besoj që kjo është aspekti më pozitiv. Më aq grintoz saç kanë qenë dhe aq afër skuadrës sim përpara. Jo, un besoj, po të shikoni dy ndeshjet e fundit. Të velur nga sukseset apo jo, ka ndonjë mëkim? Kjo ka ndodhur në fillim dhe e di pse ka ndodhur sepse është kjo që u tha dhe pak më parë që në kampionatin shqiptar sapo fillon kampionati, ndoshta një pjesë e analistëve apo ndoshta një pjesë e mediave fillojnë dhe saktësojnë se kush do të jetë kampioni këtë vit dhe kush do të jenë ekipi që dalin në Kupën e Evropës. Dhe sigurisht që ky rol nuk I takonte më Skënderbeut, të paktën në letër, duke parë blerët e bujshme që kishte bërë Kuksi. Mos harojmë që Kuksi në fund I ka marrë Skënderbeut sulmuesin më të mirë që ka qenë Peçi, Blerç ka për Tirana, Blerç ka për Vlora dhe më pas Skënderbeu shikoi si ekip I cili mund të përfundonte 4 ose 5. E para kjo e dyta dhe nisur dhe nga disa lloj interpretime që janë për ekipit gjatë viteve të fundit, sigurisht që tifozi shkon aty për të parë një ekip I cili pretendon për titull dhe ndoshta unë besoj që në fillimet e veta ekipet tifozë korçar kanë qenë ndoshta pak të ngopur me 4 kupat e marra rjesht, por besoj që po të shikoni dy ndeshjet e fundit, ndeshja me Tiranën dhe ndeshja me Kuksin, në stadium ka pasur rreth 7000 tifozë, gjë që do të thotë besoj që kjo nuk ndodh ose mund ndodhi rradh në kampionatin shqiptar, gjë që thotë që tifozët janë aty, tifozët janë rikthyer, jo, por sigurisht që më fal që të përsëritë një herë tjetër se në këtë ndeshje normalisht pas pa tifozë në këtë ndeshje do kur do ketë Elbasanin, me Elbasanin duket se sa e mbështesin tifozët Korçë. Ja, se do të thotë e mendon ose edhe me fjerin apo me këto ekipet e vogla, se me ekipet e mëdha do di shumë mirë që me ekipet që janë rival normalisht do ketë tifozë sepse gjithë do të shohin. Kurse kur kanë ekipet e dobta, aty kanë nevojë futbollistët por unë besoj që tifozët korçar tashmë duke parë ekipin që për rreth 4 vjet rriesht. Por para ka qenë para 2-3 vjetësh ose fillimi I domosdoshmë viti I parë që u dorë kampion, ka qenë ndryshe, nuk është si tani. Po mirë, atëherë nga një ekip viti i parë. E kam fjalën e vogël. Unë besoj që viti I parë Skënderbeu vinte pas rreth 90 ca vite që nuk kishte marrë titullin kampion, sigurisht pritshmëria ishte më e lartë. Dhe sigurisht që viti I parë ka qenë vit fantastik për sa I përket pjesëmarrjes së tifozëve, por është normale dhe është e pritshme kur ti fiton vazhdimisht dhe sidomos në Korçë. Dhe kur ti ke rreth 4 vite që shpallesh kampion, është e pritshme në një lloj, po themi ngopjeje. Por unë besoj që tifozët korçar, dhe sigurisht duke parë ndeshjet me ekipet relativisht të dobta, sigurisht që ata duke marrë mendimin im të mirëqen fitoren, dhe duke parë që një pjesë e tyre mund ta ndjekin ndoshta dhe nga ekrani i medias, i televizionit, nisur ndoshta dhe nga temperaturat disa herë jo të favorshme të Korçës, sigurisht që situata ka qenë jo ajo e pritshmja, por unë besoj që në dy ndeshjet e fundit, pavarësisht po e them edhe një herë, temperaturave të ulta që kanë qenë dhe kohës goxhat ftohtë, unë besoj që ata rreth 7000 tifozë korçar, të cilët janë rikthyer në stadium, janë po ata të njëjtët, të cilët e kanë mbështetur Skënderbeun në vitin e parë kur ka dalë kampion. Dhe unë besoj që tashmë grinda e Skënderbeut dhe luftë kthimi në krye të renditjes do t'i bëjë tifozët korçar për të qenë më të shumë në numër dhe në ndeshje të tjera. E para, më të më falë, lutem. E para, Skënderbeu është tani provizorisht në vend parë sepse Tirana me Partizanin ka një ndeshje të mërkurën. Nëse fiton Tirana deri në vend parë. Një kjo e parë. Jo, më duket se jo. I afrohet një pikë. Më duket se sipas klasifikimit i afrohet një pikë apo i hyn një pikë. Jo, Skënderbeu është një pikë përpara. A ka bollë nga Bimuka? Tirana është 50, Skënderbeu 54. Ka shumë javë dhe tifozët. Jo, derbi nuk e ndryshon klasifikimin për sa I përket Kreut. E pra vetëm një pikë Tirana. Ka bollë nga klasifikimi dhe vetëm. Do ja thoya diçka don që. Kalon Kuksin, jo Skënderbeun. Po, po Kuksin po. Duhet të jemi Skënderbeun dhe që duhet t'i njohim si vlerë edhe zotit Mano që Skënderbeu para 4 viteve ka filluar si një iniciativë shumë interesante bashkëpunimi ku unë them, varësisht zoti Mano e pranon apo jo, që edhe kombinimi prefektur po dhe bashki, sepse dhe bashkia në një farë mënyrë domethënë e la
si më thënë, menaxhimin e klubit në duar, kur i paqë ishin duar sigurta. U tregua zemërgjerë në Foriza, u tregua shumë dashamirëse. Ishte interesi i qytetit, çon sikasë, domethënë pastaj. Bashkëpunim. Nuk ishte përplasje mes presidentit dhe bashkisë. Unë besoj që për te faktit që tash po flasim për gjëra që nuk kemi qenë për fakt që ishin forca të ndryshme politike së qoftë, në atë pikë nuk ku përplasën në dëm të klubit, se mund të ndodhte. Mund të ndodhte. Ka ndodhur pse? Jo, mund të ndodhte që për hatër domethënë që pse investon ti. Në qytet e ka ndodhur. Pra, dhe duhet i njohim edhe zotit Mano vlerën që Skënderbeu u kthye nga një ekip që po dinë kategoria në elitë. Dhe kjo është një gjë shumë pozitive sepse tregon që kur ka një koordinim interesash dhe koordinim domethënë impenjimesh, kjo realizohet. Tifozët tanë janë tifozët tanë. Tifozët tanë nuk shkojnë për fatkeq për të parë futboll, shkojnë për të parë fitore. Tash zakonisht domethënë ata që tifozëria e ideale është tifozëria që shkon për 90 minuta, 90 minuta spektakël. Mbas tanë se më përpara. Po, jo nuk them këtu. Më përpara ka qenë ndryshe. Në atë moment ishte në ato vite kushtet... ishte kështu po vjen tash i luaj Tirana, Korçë, ishte. Pastaj gradualisht erdhi edhe ajo mendje masia i tashit. Për shembull, nuk shkon të shikoj një tifoz që ka fituar 4 kupa, nuk shkon të shikoj Elbasanin, shkon të shikoj është sepse thotë me këta çfarë vlerë ka se fiton. Shkojnë për të fituar ne. Tifozi shqiptar shkon për të fituar shqiptar, jo vetëm shqiptar, shkon për të fituar, më tepër se për të parë. Pse? Sepse edhe kushtet në Korçë, sikur është minus 10 në stadium, ti duhet të kesh motiv të madh për të shkuar. Jo, unë këtë kundërshtoj. Besoj që sot e tutje, ndeshja do jenë. Unë besoj kështu do. Ndeshja ka qenë ashtu të Sportit edhe kur ishte në vendin e dytë apo të tretë, kështu që aty ka qenë, se nuk do unë mendoj që nuk ndryshon asgjë të madh fakti që do të jetë më parë. Që thua ti, unë ndeshja ime e parë në karrierën time si futbollist profesionist me ekipin e parë, ka qenë ndeshja e parë në Korçë. Ne ishim për titull kampion. Ato ishin, domethënë, siç kanë qenë, domethënë, në mesi i tabelës e kështu. Stadiumi edhe 10-çet nuk ishte vend ku me bor ishte. Ishte eveniment kur vinte Tirana atë. Domethënë, ishte e kanë fjalën e tifozëve. Ti thua po. Si ti thua, ti thua ndeshje futbolli, më thënë kampionati i atletikës. Kampionati i atletikës ishte plot stadiumi i atletikës. Specialistët më të mirë të atletikës. Edhe për basketbol, pallati i sportit ka qenë plot. Specialistët më të hiq, specialistët e atletikës ishin tifozët korçar që i dinin të gjithë ata atletët, i dinin rezultatet. Pra nuk diskutohet atje, tash situata është kjo që kur ti je mësuar, domthonë luash me edhe të vjen një ekip që Skënderbeu nuk është se ka qenë faza e parë, nuk ka qenë një fazë, unë po shoh këto 10 javë të fundit që poruan. Më përpara ka pas luhatje që do janë luhatje që tifozët nuk ti pranojnë në fakt mënyrë tonë. Se do ti je 4 vjet kampion. Por tash që i duhet, unë jam i bindur që do kthehen, sepse në fund fundit kur kishin 7000, nuk do jenë 7, por do jenë 4. Me këto që shkoja aty do jenë 4000. Është një dashamirës në faqen tonë të Fair Play, regjia besoj ka shfaqur komente të ndryshme që vinë në faqen tonë në lidhje me temat që ne diskutojmë këtu në studio. Do bëj zoti Drizi thot ndonjë thirrje kundra lojtarëve sot që flamurtari u mund në vlorë nga Skënderbeu? Absolutisht, sepse ka qenë i pranishëm. Ka qenë një ndeshje që dhe për mendimin tim që Skënderbeu fitoi me merit, s'kishte nuk pam ndonjë pam një ndeshje me vërtet. Sot ishte një ndeshje korrekte. Shumë korrekte, flamurtari korrekt ka lodhur gjithkohon. Pastaj doja të vetëm 45 minutat e Partizanit në dyshim të madh. Ne duam nuk po i bëjmë absolutisht jo gjyqin zotit i ditë për kundër se duhet ta falë ndosh për nga Elion flamurtari sepse personi që është Eugen Lagji që komentoi më parë, disa persona në bord duhet të bëjnë dorëheqjen sepse nuk luan dot njerëj me dinjitetin e klubit flamurtari. Ka komente që vinë në lidhje me temën që ne po diskutojmë dhe me ngjarjet që doja prefekti nuk e tha, por është një tjetër për mua padrejtësi që është bërë Skënderbeu që është Olainka. Don, duam ne vendime për të për të nxjerrë Olainkën jashtë, u bë don në një farë mënyrë çuditërisht sepse ndërmjet disiplinës dhe apelit kalojnë 4 muaj dhe një lojtar që po të ishte Olainka sot me Skënderbeun, sot do ishte për mua edhe 20% më mirë don. Do ishte Skënderbeu do ishte më absolut. Olainka kur ka dalë nga kampionati ishte lojtari më i mirë që ne kishim. E konsideroni këtë një penalizim për skuadrën? Unë do ta fusem ato. Apo mendoni se ka qenë e drejtë? Momentet e dyshimta që po i ndodhin Skënderbeut në këtë kampionat. Jam shumë dakord me profesorin. Tani është e pamundur që shkon një lojtar, firmos me një ekip, kalojnë 6 muaj dhe tani kujtohet dikush e hedh dhe thotë që ky lojtar nuk duhet të jetë i Skënderbeut dhe menjëherë
disiplina apo apeli e preshton këtë lojtar në mes të garës. E para e dyta, nuk po kuptoj akoma se si është situata me një kallëzim që ka bërë Ballçi Kuksit dhe nga e cila Kuksi rrezikon të hiqë 9 pikë. Ka 3 javë që është mbledhur me stadium komisioni i disiplinës dhe nuk po merret vendimi. Pra, për lojtarin e Skënderbeut, brenda një jave dhe brenda disa ditësh merret vendimi në mënyrë të menjëhershme dhe ai përjashtohet, ndërkohë që për ekipin e Kuksit, i cili siç pretendohet nga Ballçi, kanë nënshkruar kontratën dhe ose ka thirrur lojtarin në mënyrë të parregullt dhe kjo penalizohet me 9 pikë, ka 3 javë akoma që nuk po penalizohet me pikë. Për shkak se ka marrë një lojtar, unë besoj që sipas është edhe një ekip tjetër që sipas rregullores, Skënderbeu ka operuar drejt sepse ka qenë vetë presidenti i klubit të Ballçit, që ka thënë që momenti që presidenti i Skënderbeut ka ofruar lekët që ai ka kërkuar, lojtari ka qenë lojtari i Skënderbeut. Unë po flas për ato që duken, nuk di më sepse se nuk mund të hetoj, nuk mund të hetoj më pas se pastaj bie që ne të bëjmë të nisemi mbi perceptimin. Është lojtari që akuzohet që ka hedhur firmën me dy klube të ndryshme. Jo, jo Skënderbeu që hynë në bisedime me një lojtar të një klubi tjetër, pa një klubi tjetër. Fajin mund ta ketë. Ideja është lojtari personalisht. Ai është problem, ai është problem gjykimi. Ne nuk hym bëjmë gjykatë, ne themi ose ka luajtur 4 muaj pa drejt Skënderbeu. Po. Pra, ose ka luetur pa drejt, ose mësht... sot nuk është pa drejt. Ose është hequr, ose është pa drejt. Jo, dakord, po bëhet tentë sepse... zanafilla pse shkoi atje. Jo, qartë. Ideja që ka firmosur me dy klube, një klubin e federatës, thotë që ky është dënim. Nuk penalizohet Skënderbeu. Si ka mundësi që ka luetur 4 muaj me Skënderbeun dhe ka kontribuar tek Skënderbeu? Pra, një nga këto, një ky vendim oktej, o andej që don. Tash, nëse është e vërtetë që ai mund të luante me Skënderbeun, Skënderbeu shumë i penalizuar, sot që nuk e ka ulë. Jo, ka përshtypjen që këtë nuk e gjeti federata këtë që si ka mundësi që ka firmosur me dy. Jo, do të ndini. Jo, do të ndini Kuksi, do të ndini Kuksi sepse ka jo, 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 kontrata që janë me lojtarët apo jo. Po po, ka një depozitim me Kuksi të penalizohet sepse është 4 muaj, Sina u deshën 4 muaj që apeli të konfirmonte ose jo dënimin. Kjo ka ky 4 muaj është problemi. Se unë nuk i them që me të drejtë se fat bëhet. Këto 4 muaj që ai luajti. Po, 4 muajve ishte kjo çështë e. Po, pra, këto 4 muaj që ai luajti janë një kontribut që i Skënderbeut, po i janë dhënë pa drejtë teoritikisht. Nuk ka rëndësi sepse ai ka firmosur dy kontrata. Ta, nuk ka asnjë lloj rëndësie. Ka firmos me Kuksin, ka firmos me Skënderbeun. Me federatën është karton, dhe atë karton dhe lek kalimi e ka Ballçi në dorë. Dhe Ballçi ka vendosur që ky lojtar ku do lozi. Ka rënë dakord me Skënderbeun në shumë lekësh? Po, Ballçi nuk është që lojtari ka firmosur sepse ne trajtojmë ato jo se mediatikisht ato gabim. Ballçi ka qenë pronë Bylisit. Ne Bylisi ishte në dorë. Lojtari është pronë. Për mua është absolutisht e gabuar që e kanë pezulluar lojtarin. Mua. Lojtari është pronë i klubi dhe klubi shkon dhe shet në klubi tjetër. Tani këtu s'ka asnjë lloj gabimi. Problemi lojtari do të qenë nëse lojtari nuk do të kishte detyrime financiare ndaj Bylisit dhe shkonte të firmoste dy kontratat me Korçën dhe me Kuksin, atëre me të drejtë do penalizohej. Po kur ky futbollist ka një datë caktuar, ka një kontratë të rregull, domthonë jo, unë do të thoja, me Bylisin, thoja që është Bylisi që e menaxhon lojtarin. Ai mund të firmosë ku do, po Bylisi është që vendos. Jo, si quhet firma aty? Po, unë dua të them këtë gjë sepse kjo është shumë e rëndësishme për të kapur. Kontratën nuk e ka bërë Skënderbeu me Olajinkën. Kontratën e ka bërë Skënderbeu me Ballçin. Me Bylisin. Ndërkohë me Bylisin, po. Ndërkohë që Kuksi e ka bërë me lojtari personale. Pra, në të dy aspektet Skënderbeu nuk ka pse penalizohet që ti ik lojtari dhe në aspekti tjetër Kuksi duhet penalizohet sepse ka marrë një lojtar me të drejtë. Ka hyrë me bisedime me lojtarin. Pa miratimin e klubit që ka në kursi. Pezullimi pa drejtë. Dhe kjo gjë le për të dyshuar se si ka mundësi, dhe unë këtë thash, si ka mundësi në rastin e parë ekipi Skënderbeut që nuk ka asnjë faj në gjithë të mes. Pra, po flas si ekip, nuk po flas për lojtar. Penalizohet duke i hequr sulmuesin më të mirë të vetë. Është penalizuar indirekt, dhe në mes të garës. Dhe klubi i cili ka nënshkruar me lojtarin dhe ndaj të cilit është bërë një padi nga Ballçi, ka rreth 3 javë, 3 ose 4 javë që kjo çështje është harruar, u shpresoj të mos jetë harruar për gjithmonë, por duhet marrë një vendim. Dhe është ajo që tha profesor, ose këtu ka një gabim që i gjithë kontributi që ka dhënë Olajinka është i gabuar për Skënderbeun, por kjo duhet provuar, por përsëri ekipi Skënderbeut nuk është se ka pen, nuk duhet të penalizohet pasi ka bërë një kontratë të rregullt ose të penalizohet një ekip tjetër. Okay. Nuk mundet dot ne që të rim akoma në qetësi si për njërin anë dhe për anën tjetër. Ne nuk menim domi pak më personalisht nuk them të penalizohet një ekip tjetër. Unë mendoj që çdo një Olajinkës në kampionat jep të më tepër bukurinë edhe Skënderbeut.
edhe kampionatet. Kjo është për mua ajo që më mbet, pastaj se një klub i merr 3 pikë apo ish 3 pikë, natyrisht klubet e tjerë intereson. Muam intereson që Skënderbeu më ora ikën, ose domos ora ikën erdhi në një fazë që un thoja, mund ta bëjmë shqiptarët. A mund ta bëjmë shqiptarët që duhen me kontratën tonë? E kam pyetur vet presidentin Duka në një intervistë, po nuk preferoj që ta naturalizojmë. Kontratën nuk është vetëm Dukës, është edhe jona, pajisën ata kohën, kështu mund të themë mendimin e tij. Po jo, mendim tash nuk ka mendim. Shikojmë edhe kundërshtarët e tjerë të Skënderbeut në rivalitetin për titullin kampion. Java 26 i ka dhënë një fitore shumë të rëndësishme 3 pikëshe, po dhe morale skuadrës së Tiranës përpara derbit të kryeqytetit të ditës së enjte në 12 mars me Partizanin. Ka mundur një rival direkt, Kuksin, e çuditshme, por e vërtet. Ndjekim gazetarin Erion Shkëmbi. Tirana trondit Kuksin duke i zbritur nga kreu i Superligës. Bushiç transformohet në versionin Man of the Match, duke i dhuruar Bardhe Bluve një fitore më shumë se etike në garën e tyre për të shpallur kampion. Për trajnerin Magani, për lojtarët dhe për tifozët, kjo fitore ishte si një ilaç përpara sfidës me Partizanin. Tensioni i madh rëndësia e këtij takimi u shfaqi në fillim, ku deshën disa minuta dhe ndërhyre e presidentit Gjici për të qetësuar tifozët. Brenda pak minutash Kahata bëhet protagonist, duke reklamuar fillimisht një penalti dhe më pas provon me një goditë nga distanca. Kuksianët i përgjigjen me lushtakun, që në një planzhon me kokë shkon shumë pranë kuadratit të Frashërit. Në minutën e 22 ishte rradha e Morinës për të shfaqur i kërcënueshëm, me sulmuesin që bën më të vështirën duke gjetur trupin e portierit Halilaj. Ishte Tirana ajo që mbylli pjesën e parë me një tjetër rast, ku Smaili i mohoi golin dhe pati Curit. Kuksianët përpiqen të zgjohen në pjesën e dytë me goditë nga distanca, me Jefferson që vetëm sa frikson në ambientin Bardhe Blu. 24 kampionët shtrojnë presion të vazhdueshëm në portën e Kuksit, me Bulkun dhe Morinën që shkojnë shumë pranë golit të avantazhit. Tashmë është bërë traditë me trajnerin Magani që jep zgjidhje takimet nga bankina. I hedhur në fushë si zëvendësues Bushiç, më në fund justifikon besimin duke shpikur një gol të gjithën personal. Sulmuesi kroat shpërthen duke festuar me tifozët e shumë të ndodhur në Durrës. Bushiç që vetëm që zhbllokon sfidën më të rëndësishme të javës së 26, po shërben të asistim për golin e dytë. Gjergj Muzaka nuk shpërdoron, duke shënuar golin e parë pas rikthimit në shtëpi dhe duke bërë që kjo e diel të kishte më shumë shije për Tiranën. I pafuqishëm për të reaguar verin dorët, nuk i mbetet gjë tjetër vetëm të shijojnë akrobacinë e Bushiç, me Halilajn që i mohon një gol spektakolar. Tirana arrin në këtë mënyrë një fitore që vlen më shumë se 3 pikë, ndërsa për Kuksin kjo ishte një natë e gjitha për tu harruar. Skuadra sot reagoi shumë mirë. E po ta thonë dhe gjatë javës, ka qenë një javë shumë i vështirë për ne, sepse vishim mas dy humbje aq më shumë. Sot ndeshim me kryesuesin e kampionatit, kështu që normalisht akoma më shumë do ishte trysnia, pra edhe vështësia kësaj neshe. Edhe po ti shtosh tu edhe neshën transfer, pra kur gjithë neshën e kemi bën transfer, mendoj që sot skuadra bëri gjithçka mirë dhe e meriton fitore. Edhe humbja është për sportista, tash do të pranojmë ashtu si është, por kampionati nuk është i mbarum. Ala, fillon tash edhe faza e 4, ku normalisht cili shpreson për rezultate pozitive, por nuk kemi se pse dërzohemi. Faza e 4 ka edhe shumë ndeshje ku të kthehemi prapë aty ku kemi qenë. Kemi parë edhe ndeshjen që duhej të zhvillohet në kryeqytet, po akoma që Malstafa nuk i ka hapur dyert, me sa duket pret ta bëj çeljen e këtij sezoni, pak si vonë, por me derbin e kryeqytetit. Ne në fakt patëm disa kundërshtime sa pa fut kronika, sepse ajo e çuditshme. Mirë, në fakt kush kuotoi më tepër përpara ndeshjes Tirana-Kuksi, Tirana apo Kuksi? Unë që kam parë ekipet në Korçë, të paktën për mendimin tim, unë besoj që Tirana ka ekip solid dhe unë isha i bindur që Tirana sot do fitonte, por minimumi nuk do mbiste. Pra nga çfarë kam parë në Korçë, Tirana dhe Skënderbeu besoj janë dy ekipet më të mira në kampionat. Që unë nuk jam abitur as pak nga kjo fitore. Fati që unë ndoqja në afër takimin, pjesë e parë, nuk që një pjesë e parë e minë atë dyja skuadra, mendimi imë shte polozin dhe të kontroluar atë dyja duke parë dhe pozicionet në klasifikim, me një përsi territoriale të Tiranës, kuse në pjesë dytë kemi i Tiranë që shëndrojët, për mendimi ka meritë madhe trajneri Magani,
Pra, në qofse në pjesë të parë polonte pa pikë referimi të skuadrës, me futjen e Bushit edhe të Muzakës, çdo gjë ndryshoi. Pra Tirana kishte një pikë orientimi, po ta shikosh dhe mënyra se si u shnuan dhe golat, që një zgjidhi personalisht Bushic, dhe në golin e dytë është pra protagonist është Bushic, pra pas një futje shumë të bukur pra bashpinë të Muzakës. Pra pam një Tiran më solide, një Tiran që mehetur për ta fituar ndeshjen, masa janë kujtuar edhe dhomat e zhveshjes që kjo Tiran ishte penalizuar, do të merrte 6 pikë. Megjithatë, i ka dhënë një bukurie me të vërtetë tani pjesës tjetër të kampionatit. Dhe futja e Tiranës në lut, pra bashkë me Kuksin e me Skënderbeun, do të shkojmë një kampionat interesant. Tani Magani nuk bën mirë formacionin që në fillim, apo e lexon aq shumë mirë lojën sa bën ndryshimet e duhura, se gjithmonë duket se fitoria i vjen nga Stoli. Shkoj, janë dhe taktika ato të një pjesë të trajnerve, për shumë, që i merë maksimumin pjesës ti të skuadrës dhe duke lodhe kundështarin. Mendoj që në këtë pikë ka vepruar mirë sot. Do të ishte katastrofë për Tiranën në rast se do kishte humbur sot. Shikoj, jo, do të rrezikoj atmosferë ishte. Jo, Tirana u rrezikua asnjëherë, rrezikojnë dashin totalisht. Do dilte nga gara për titullin. Atëherë humbja e sotme do të ishte katastrofë. Humbja sigurisht, humbja së mbas dy humbjeve që ishte edhe me Laçin, sepse me Korçën ti mund të i paronte të rezultat sepse luan me ekip shumë të mirë etj. Ish domosdoshmë kampion i sezonit të kaluar etj. Po të humbësh 3-0 me Laçin, kjo ishte e papranueshme. Edhe kjo, domethënë, ndeshja parë me Lashin, ndeshja e dytë. Kjo diktonte rezultatin në sotëm. Dhe sot nga presioni psikologjik që vetë lojtarët kishin, kryesisht ky është edhe meraku më i madh. Vetë lojtarët nga dy humbje, vetë ekipi, sepse Tirana nuk është mësuar si herë me pas 2-3 humbje rresht, e kupton? Edhe kur Tirana qurë fillon sezonin, derisa ta mbaroi, prapë nuk thotë se do të dalë kampion. Ka dalë kampion thotë. Mirë, mësuar. Pavarësisht se gjëra. Vjet kanë bërë. Sezoni i vjetër. Sezoni i kaluar kanë bërë 34 mirë. Sezoni i vjetër. Ajo pra kanë bërë. Sepse sezoni i vjetër që nuk ka të krahasuar Tirana e vjetër. Nuk i shkon Tiranës së vjetër, nuk i shkon. Dhe besoj që kjo është Tirana që nuk i shkon Tiranës, mbi 3 mirë jashtë. Jo s'ka bërë. Kjo është Tirana, besoj që presin gjithë sportasit, qoftë ka Tiranës, por qoftë edhe në mbash Shqipërinë, sepse ju e dini që ky ekip ka tifoz edhe në qytete të tjera. Sigurisht që Tirana e vjetër ka qenë shumë ndryshe, ka pas dhe problemet e veta, por sigurisht që unë besoj që kjo fitore i ka dhënë një bukurë kampionatit ja, shqiptar. Pra janë tashmë tre ekipe, Kuksi, Tirana, Skënderbeu, po unë nuk e pres edhe Partizanin, nëse Partizani arrin një rezultat pozitiv me Tiranën. Dhe tashmë besoj që Partizani është dënuar me vdekje për të fituar me Tiranë, me këtë diferencë që ka me Korçën, pra janë 7 pikë në Moskabë. 7 pikë dhe një humbje përsëri me Tiranën do ta largonte përfund. Do të ishte shumë e vështirë për të fituar. Sa kredite jep kjo fitore? Kjo fitore sa kredite jep për derbin? Sepse tani syt janë te derbi. Tirana, shikoj, unë kuptoj fare mirë pse juve that për çudi, sepse jo se ka çudi që Tirana mund Kuksin, por Kuksi ka qenë këto vite kanë qenë tabu për Tiranë. Ka mundur edhe 14-0 apo e ka mundur në kampionate, ka mundur në kupë, kështu që ka thyer një farë tabuje edhe Tirana, kështu që me siguri që jep shumë kredite për ndeshjen kundër Partizanit, të cilën duhet ta fitojnë nëse Tirana nuk fiton. Unë mendoj që ky kampionat do vesi ata dy të mbarshmit para këtij, pra që në luftë kanë qenë Skënderbeu me Kuksin. Nëse Tirana fiton, atëherë do të kemi një luftë tresh. Mendoj ndoshta çdo rezultat tjetër besoj do t'i mbajë të distancuar. Se Partizani ne shohim të larguar nga. Po, shiko, bëhet fjalë për një skuadër si Skënderbeu që është e konsoliduar dhe është vështirë pastaj që Skënderbeu të lejohet që të arrihet nga 7 pikë pastaj janë shumë. Që të arrihet, prandaj këto janë fjalë. Raporti, më fal, çdo gjë varet nga renditja nga pikët. Ti mund të jesh ekip shumë i mirë, mirë po ke shkar diku, ke krijuar një ndek pikësh, të cilin nuk mund ta kalosh me javët që mbeten. Raporti do të them vetë diçka. Raporti Kuksit me Skënderbeun, po dhe rivaliteti me Tiranën sot. Unë do të them diçka që në 5 javët e ardhshme, dhe kjo është një argument i cili duhet marr parasysh, ekipi Skënderbeut ka 4 ndeshje brenda. Pra luan 4 ndeshje brenda dhe një jashtë me Laçin në 5 javët e ardhshme, që do të thotë që nëse Partizani nuk arrit të rikuperojë disa pikë me Tiranën, pra në rastin më të mirë, mendoj që në 5 javët e ardhshme Partizani do largohet akoma më shumë. Kush është rivali më i fortë i Skënderbeut? Unë besoj që është Tirana. Tirana. Pra unë po e them fare sinqerisht me ato që kam parë, me mënyrën se si Kuksi ka menaxhuar javët e fundit. Mendoni që në 4-5 javët e fundit Kuksi ka bërë një ndeshje të mirë, nëse quhet e mirë, me Durrësin javën e kaluar,
Po të gjithë e pamë se si shkoi ndeshja dhe në gjithë ndeshjet e tjera. Ka barazuar me Apolonin, ka barazuar me Skënderbeun. Ka barazuar me Skënderbeun. Shko, ka shumë rëndësi mënyra si barazon, sepse mund të jesh në krye gjatë gjithë kohës, u mbet raste dhe në fund të bëhet një gol dhe ky është një barazim, por mundet të luash siç luajti me Skënderbeun që ka pasur vetëm ka shkuar vetëm një herë në port. Më besoni, ka shkuar vetëm një herë në port dhe ka marrë atë penalti minutën e 83, mund të luash siç lojti me Fierin që deri në minutën e 83 u mbiste 2-0 dhe të barazosh. Pra, jo se s'ka merit barazimi, po mënyra se si vjen, unë besoj që ka probleme te Kuksi. Nuk e di çfarë lloj problemesh janë. Ndoshta është trysnia që Kuksi nuk e mban dot për të qenë në krye të kampionatit, sepse ajo kërkon përvojën e vet. Nuk është e thjeshtë që në këtë kampionat ku ke Tiranën, Partizanin, Korçën, të jesh në krye dhe të mos shofësh mbrapa. Dhe okay. Besoj që Kuksi këtë gjë nuk e ka provuar. Kuksi provokohet pak shpejt nga këto ndeshjet? Shkoj shikojnë gjë tjetër te Kuksi. Dhe sot nisën në atakim me Tiranën. Po ta shkoje pjesën e parë skuadrën. Pjesën e parë skuadrën, më duket skuadra në ato që pretendojnë për të fituar titullin është skuadra që prodhon më pak futboll. Kuksi. Pra nuk ka ndërim me vendesh lojtarëve. Kuksi ka sulmuesi më të mirë. Pikërisht, kjo më lëdhe qik shu. Në pjesën e parë, me gjithë respektin, me gjithë respektin e Pejç. Shiko, e disa herë sot të kapje Pejçin që e bënde gjestin që qapulluat, që shkjo loj që më bëhet. Po, ajo që ne pamë sot, për fatë keq, që lojnë të tre ndeshet në gjithë në orë, duhet që kemi të mjërën, dhe unë naturisht pash këtë po, edhe tjera duhet ishin me të vërtet për të parë. Fitoj ekipi që do në dhe më te për fitore. Edhe që natyrisht prodhoi më tepër. Dhe nuk ka asnjë lloj, domethënë, dyçimi që Tirana e meriton të fitojë sot. E meriton. Ka luajtur shumë e bukur edhe don në një farë mënyrë domethënë e tregoi që nuk e hiq dorën nga kampionati. Dashja do jetë Tirana apo do jetë ne sot gjykojmë sepse pam Tirana që fitoi me Kuksin. Po javën tjetër çdo gjë do të Tirana. Nëse derbi do deri në mbyty tjetër. Po vetë që pat Tirana. Po vetë Tirana shkoi dhe Tirana në pjesën e parë ishte shumë pasive mendoj. Nuk është se pati shumë iniciativë, do anti kërkoi më tepër topa gjatë pa të pa adresuar mirë domethënë. Gjatë 90 minutave. Do sa pjesë e dytë ishte gjatë ishte më mirë se Kuksi. Gjatë 90 minutave, por në pjesën e parë ishin ndëty topët. Po prapë janë ishte më organizuar. Dhe sa pjesën e dytë pastaj ishte edhe më. Pjesën e dytë që diskutom edhe gjatë kronikës se Karabec si Bulku ishin ajo që ajo që mund të hyj pak më shumë anës. Patjetër që mund të hyj më shumë se ajo psikologjike. Duke ardhur pas dy humbjeve dhe po luan me një ekip që pretendon për kampion. Jo, më është fort më. Kjo ishte shpirti i Tiranës si klub, si ekip. Tirana është dalluar historikisht që kur i duhet diçka, po kur i duhet diçka e merr don. Nuk u flas. Sigurisht. Është edhe sot tregoi pikërisht këtë don që ajo kur vjen në pesha e Fanellës sot ka qenë pjesa e parë ka qenë në Tiranë. Të luash domethënë në një stadium nuk ishte. Po spada si më ndot diçka. Jo nuk ishte fusha don që të prodhoi cilësinë maksimale. Megjithatë për të dyja njësoj dy janë ekipe teknike. Un vetëm në planin psikologjik nuk flas për planin teknik se nuk e diskutoj këtë një herë mirë. Ishte Mushi sot lojtari i ndeshjes. Do të thonë më tepër hysa me Bushic. Për minutat që lozi për mua ishte nuk e di. Duke qenë se lojtari më interesant për ato minuta që lozi. I dha frymarrje shumë skuadrës, i dha totalisht skuadrës frymarrje. Kam përshtypjen që Bushic më vjen mirë për një lojtar të tillë sepse ka shumë kohë që kritikohet sepse normalisht, kur erdhi te Tirana, erdhi me stofin e një grashënuesi të vllaznia. Dhe në momentin që nuk po dilte në lojën e tij, me paraqitjen që ka bërë sot, këtë zërë e ka hedhë gjithë poshtë. Ka bërë golin, dha asist dhe ka rrezikuar 2-3 herë pa portë. Në portën, në ato minuta e rrezikoi shumë. Kjo do të thotë, kjo është një merit shumë e madhe e trajnerit Magani. Sepse ka gjithë kohës që e mban afër. Ti bëri parë edhe pak me fat, sepse gaboi për tjetër. Në kanë bëri gol. Po, e bëri gol. Po, e bëri gol. Unë dua që ai të fryj topin. Ti do të të fryj topin. Po, e bëri gol. Nuk po e bëhet. Nuk është nga ta mendimi im, nuk është nga ta sulmues që mund të mbaj peshën dhe mund ta tresh Tiranën. Pra, ndryshe nga Pejçi me Kuksin, Bushi është akoma për mendimin tim i pa evidentuar dhe nuk mundet që të mbajë fanelën e Tiranës dhe për të qenë ai i cili do ta trish Tiranën. Forca e Tiranës nga çfarë ka mbaruar është kanë tjetër stil. Loja që ata bëjnë, okay, po. Po loja që ata bëjnë në grup. Pra Tirana ka disa lojtarë shumë të mirë dhe mënyra, sidomos në sfush. Dhe mënyra si ata luajnë, fitojnë me sfush këto sot. E fitoi për mua sot Tirana fitoi me sfush. Me sfusha ka qenë superiore dhe Karabeci sot për mua ndër ato ndeshjet
e pse Tirana nuk është absolute dhe mos ta diskutoj fitoren si dikur Sina, po të bëjmë një krahasim me kohët e arta të Tiranës. Çfarë i mungon? I mungon lojtari numër 10, një lider apo ka diçka tjetër? Kjo jam dakord me ty që ekipit i mungon. Nuk e ka atë shkëlqimin që ka patur dikur. Jo, shkëlqimi vjen ti duke fituar, po jo duke fituar me 1-0 apo 2-1. Shkëlqimi vjen duke fituar 4-5. Se dhe ne, edhe unë në kohën që kemi lujt ne kemi, dhe më kërë hynë në fush, kërë do shkonim, a morë mos të aboni shumë në thonin. Sepse e dinin forës në ekipit. E këtë dinin forës në ekipit dhe më që në momenti që në zbisim nga të buzi, po që janë gjeni 4 që jeni insojt. Sigurisht, jo. Sigurisht, po e kësha fjallën, tani e të kanë ndryshuar dhe edhe shumë gjëra. Ka qenë Elbasani, ka qenë Dinamo, ka patur ekipe, ka patur rivalitet kampionati. Tirana ka qenë gjithmonë superfuqi ekonomike që ka pas lojtarët më të mirë. Elbasani ishte për një periudhë dyvjeçare. Kundëshari Tiranës, Dinamo, Periodike e Vllaznia, gjithashtu një shikë të tonë. Po t'i dhe që gjatë gjithë kohës se shu të gjitha ekipet që pretendojnë për titullin janë periodike. Tirana ka dalë 24 herë kampion, plus 3 që i kanë heqë. Unë besoj që ky është dëmimi i madh që Tirana po mësohet që të mos dalë kampion. Pra ju bën 6-7 vite, mos gaboj 8, që nuk ka fituar titull kampion. Dhe ndoshta kjo arsye psikologjike është një nga faktorët, mendoj unë, që Tirana nuk po arrin të rikthehet aty ku ka qenë. Por si vjet është më pranë se kur këtij objektivi. Fili, dua një mendim nga Fili për sa i përket Kreut. Kë shikon si rivalen kryesore për titullin nga katër skuadrat që diskutohen më shpesh? Po, duke përmendur cilësinë, katër skuadrave janë vërtet shumë të forta, mendoj. Po mendoj se skuadra që duhet mundur është Skënderbeu, pa dyshim. Pasi ka një, ndoshta një eksperiencë më të madhe në menaxhimin e pikëve apo të kampionatit, apo dhe lojtarë që dinë të menaxhojnë akoma më mirë lojën. Me kë ka patur më të vështirë Apollonia nga këto katër skuadrat e Kreut deri tani? Çdo ndeshje ka vështirësitë e saj, do të thënë, gjitha ndeshjet përgatiten, por mendoj se me Skënderbeun ka qenë skuadra që ne e shohim, do të thënë, marrim ide se si duhet të luajmë, se si duhet të trajtojmë lojën, se si duhet përpiqemi të fitojmë, dhe mendoj se është skuadra që na ka vënë shumë në vështirësi, pavarësisht rezultateve. Mirë, një bonus për Skënderbeun deri tani, shkojmë në reklama dhe rikthehemi pas pak për diskutuar sërish për rivalet e Skënderbeut, Tiranën dhe Kuksin.